Mirëmëngjes të gjithëve. Sot në këtë videon time unë do t'ju tregoj dhomën. Atëherë unë përfitova nga rasti që kam dhomën pak rrëmuj, jo shumë pak, edhe do e rregulloj këtu bashkë me ju. Unë doja ta nisja këtë video me një përshëndetje për një vajzë e cila ka emrin Ola. Ola, të përshëndes, të uroj fat kudo që je dhe të falenderoj për të gjitha komentet e tua pozitive që bën në videot e mia. Pothuaj se në të gjitha videot që kam hedhur në YouTube, kam marrë veç komente pozitive nga gocat dhe jam munduar shumë që t'i kthej përgjigje të gjithave, në shenjë respekti edhe falënderimi për të gjitha gocat që më kanë motivuar të bëj edhe video të tjera. Kështu që goca, ju faleminderit të gjithave, jeni shumë të mira. Tani vazhdojmë me punën sepse u vonuam shumë. Siç duket edhe në kamerë, ky është rafti i dollapit kur unë mbaj disa çanta, mbaj arush dhe disa kuti, por do t'i rregulloj tani. Unë sapo e përshatisa raftin, duhet të pastroj pak, edhe pastaj do të vë çantat edhe kutit. Te kjo kutia këtu kam disa foto në Angelo. Te kjo kutia këtu kam disa ripa. Te kjo këtu kam disa roba plazhi. Dhe te kjo kutia këtu kam të gjitha kropet për palestër. Pothuajse i kam të gjitha ngjyrat. Harova dhe këtë kutin këtu, dhe kjo kam disa bijuteri dhe dhurata të cilat mi ka bler Angelua. Por di të rëgoj në një moment të dytë. Kurse të kjo kutia këtu kam një paltaka Versace. Këto mi ka bler Tezia kur kam bushur 20 vjeç. Këto janë shumë të bukra, por unë i kam veshur vetëm një herë. Kjo është një çantë e zezë e cila nuk mungon besoj në asnjë garderob të asnjë goce. Edhe bardha sigurisht. Kurse këto çantat me ngjyra të tjera unë thjesht i kam bler për të kombinuar me veshjet. Kurse kjo është çanta që më ka dhuruar Kunata. Dhe kjo çanta e vogël të cilën unë e kam dhurat nga vllai. Është e preferuara ime dhe e mbaj për të dalë në dark. Dhe sigurisht nuk ishte si mungonte çanta që unë e kam bërë vetë. Ja, edhe raftin sapo e mbarova. Tani do rregulloj tavolinën e make-upit sepse është bërë shumë rrëmuj. Do rregulloj edhe raftin. Sapo e pastrova sirtarin e parë. Atëherë vazhdojmë të dytin. Edhe me sirtarin e dytë kam për të rregulluar dhe këto kutin këtu, të cilët janë make-upet e përditshme që unë përdor, por i kam në rrëmuj.
sa po i rregullova ato që më duhen për përdita. E boshatisa edhe raftin, më duhet të pastroj dhe pastaj të vëktoj në përvende. Fillim do vë këtë body scrub, është nga Victoria's Secret. Dhe ky është një body lotion, por është me xixa dhe është për në ver. Kam edhe këtë body lotion tjetër, por ky nuk është me shkëlqim. Kam edhe këtë kremin tjetër, ky është me moll, me shea butter edhe me vaj bajame. Tërë aftë të dytë po vendos parfumet, fillojnë me të preferuarin tim, i cili është Narcissus. Për përdita përdor këtë të zlazës, e kam lirë të teku, emrin e ka Code of Love edhe është shumë i mirë. Nuk është as shumë i rënd, as i lehtë, do me thënë mban shumë në lëkur. Këtë parfumi është shumë i mirë, e kam lirë të Stradivarius në Spanjë, por ka një problem. Kur provova testerin atje, ishte shumë i mirë dhe më kam bajtur 2 ditë, sepse pa dashur më kapi dhe të gjupi kur e hodha në dorë, edhe gjupi ka ardhur shumë erë, por kur e bleva parfumin nuk mban aq sa testeri dhe kam ngelur pak e zhgënjur, por megjithatë aroma është e njëjtë. Është edhe ky parfumi, këtë ma kam bërë dhuratë, e kam përdorur shumë sepse ka një aromë portokalli edhe është si freskët. E parfumi i fundit është një i Victoria's Secret. Dhe këtë kam dhurat nga nusja vlajti, por ky parfum ka dikute 2-3 vite. Nuk hargjohet shpejt, duke qenë se unë kam pas dhe parfumet të tjerë që më kanë mbaruar, edhe nuk është se përdor vetëm njërin, por ky ka një aromë shumë të mirë, është me aromë lulesh në mos të kaboj, edhe mban shumë. Dhe të krafti tret po vendosë të gjitha fuqat e make-upit bashk me lapsat. Ky është edhe uji që përdor me tampon për pastrimin e syve kur i kam të lyer. Këtu do vendos shkumën e flokut. Do vendos edhe lakun. Këto janë produkte që i duhen pothuajse çdo vajze. Kam edhe vajin e arganit për të bërë majat e flokut. Dhe te krafti fundit do vendos disa kuti me vëz. Këtu janë vëzët e mi. Këta mendoj se janë më të bukurit që kam. Do të ndroj edhe çorçafët e krevatit. Thank you.
që më zbukuron dhomën është këto. Është një arush 2 metra. Ma ka dhuruar Angelua. Edhe unë e mbaj në cep të dhomës time. Sa po e vendosa dhe arushin, e kam ulur sepse nuk qëndron në këmb. Vendosim dhe stolin e make-upit dhe mi gati për të treguar dhomën. Si fillim un po ndes njërë këtë dritën këtu. Un të ndes dhe këto dritat e tjera. Edhe këto duken kështu. Bëjnë goxha dritë në dhomë, pa e ndezur fare këtë. Sa po i kam ndezur të gjitha dritat. Kjo është edhe rafti që rregullova. Këtu e bëj unë make-upin, çdo ditë, po thuajse. Edhe çantat që rregullova këtu. Kjo ishte edhe video e dhomës time, do ju lutesha shumë të më bënit like edhe subscribe. Uroj shumë t'ju ketë pëlqyer, bashkë të shifemi në video në radhës. Mirupafshim!